Në 10 vjetorin e tij, Digitalb ka zgjedhur 10 fëmijë nga qytete të ndryshme të Shqipërisë për t'i surprizuar me disa dhurata. Ajo që është më interesante është fakti se këta 10 fëmijë kanë lindur në ditën që është krijuar, ka lindur edhe Digitalb, 15 korrik të vitit 2004. Na ndiqni. Në pres të vish në për qafe. Përshëndetje, unë kërkoj Julianin. Kërkoj Julianin. Ti je Juliani. Julian Nela. Po. Kur e ke ditëlindjen? Me 15 korrik. Të vitit? 2004. Që do të thotë bën 10 vjeç. Po. Ti e di që Digitalb bën 10 vjeç? Po e di. Ne kemi një surprizë për ty. Çfarë është? Frymoj në jetë E të tërta ti mi ndryshon. Një Digitalb Flybox për Bjornin që ka lindur atëherë kur ka lindur edhe Digitalbi. Yeah! Për dashuri Ti dhe unë Veçanërisht sot unë kërkoj Jurgen Kastratin. Kush është Jurgen Kastrati? Jurgeni! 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 Të pres të vish në për Opa, kjo është e gjitha për ty. Faleminderit. Je kënaqur? Shumë. E kemi bukur me dhimbje shumë. Përshëndetje, kjo është për ty. Wow, shumë faleminderit. 1, Aha. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Që do me thënë që për 8 vite ti e ke Digitalbin falas. Faleminderit. Faleminderit ty. Ti dhe unë Ky film nisës përfundon. Hej, bukuroshe. Kjo është për ty. Le dua shumë. Larg mos shko. Kërkoj Samantën. Samantha, përshëndetje. O, sa e bukur që ke ti, unë jam Elona, vi nga Digitalbi, edhe kam ardhur të të dhuroj ty një dhuratë. Faleminderit. Faleminderit shumë Digital. Shumë Digital. Edhe qitë të tjera. Andrena Bega, kur e ke ditëlindjen? Në 15 korrik. Të vitit? 2004. Atëherë kur e ka dhe Digitalbi që ka ardhur sot të të bëjë ty një surprizë. Oh, Një djelë që s'perëndon. Ti dhe unë, ti dhe unë. Një shpresë Jolanda Kolvoci. Si jeni mirë? Mirë. Kaluat. Është për ty. Shumë faleminderit. Hape ta shohim shpejt e shpejt. Hape. Deri në moshën 18 vjeçare Digitalbin e ke falas. Shumë faleminderit. Unë jam Sejt Gjaferi, kam lindur me 15 korrik 2004. E kam ditëlindjen me Digitalbin.